Tre persona kanë humbur jetë në një aksident të rënd trafiku që ka ndodhur në Kumanov, ndërsa 2 të tjerë janë lënduar rënd. Aksidenti ka ndodhur pas ditën e sotme, kur një makinë ka dalë nga ura në lagjen Bedinje të Kumanovës dhe më pas është hedhur në autostradë. Dëshmitari okular për televizionin Hana ka thënë se për një moment, siç ka qenë duke qëndruar, kanë dëgjuar një zhurmë të madhe, por nuk e ka ditur se çfarë po bëhet fjalë. Ne ishim këtu në lokal të kupir kafe, kështu për moment ishte një krizë shumë e madhe, na mendum se më poshtë diçka, praptoi diçka. Mirë po kur pam disa vajza duke kthy prej shkollës, qajshin kështu vajtojshin se pa kalu makina BMW-ja për skajtinëve dhe ka ra poshtë mbi kamion. Vajzët tregun këtu. Na edhe me shpejtësi ngam se me siguri dikush bile brenda mundësive sa mujt mi ndihmu. Ram poshtë në autostradë, shka me pa, 2 në vend, ato me të partë me vllahun vrapum. Njeni gjuhën i kishte kthy prapë dhe i kishte trash gjakun ngoj, arritëm t'ja pastron gjakin hundë dhe joj. Vih ma shpejt, tash neve në u deshke shumë ma shpejt, po mendum se u vanu pak, po erdhën boll shpejt edhe ata. Njerin për shkupe drejtu Minerend, tjetri ishte ndalë shqyqyr në Kumanov, ai ka të thyme këtu, ai tjetri ka në kokë këtu, në 2 vende ka gjakderdhe, ka të shpume pa kokën, inshallah, shpëton, kurse këta 2 tjerë. Sa persona kanë qenë në veturën e zezë? Nduket 4 kanë qenë. Gjithë moshës 18, 19, 20 vjeç. Tek cisterna? Tek cisterna nuk e di se s'patëm kohë të aj me shku bile ma shku. Rreth sa orës ka ndodhur kjo? Pa para gjymsores, sa është ora tash nuk e di gjymsore. S'ka gjymsore 40 minuta mas shumë të prej momentit tash.